Duat përfitoj nga fakti që kam, do shikojni pak këto pamje. Ermalvi janë lidhe drejt për drejt, kemi qenë gjatë gjithë kohës duke raportuar për çështje votimi, ndërkohë që sot sapo morëm njoftimin se tek njësia 1 kemi këtë problem. Zoti kolegu nga zoti Feta Hasanaj, pra që është kryetari degës 1 të Tiranës, Ermalvi ndodhet aty. Ermal, përshëndetje. Ermal, regjia qetësi ju lutem. Pa tension, qetësi, kur ta kemi Ermalin në fusim, jemi drejt për drejt... Po, ju dëgjoj, Endri. Ok, Ermal, atere, je live, na thua çfarë she dhe çfarë ka ndodhur atje. Po. Në fakt, këtu, sa dhe më kanë sqaruar, apo duket edhe në fakt edhe nga pamjet, është hedhur një vaj makine, këtu përmes shkallëve në fakt, ku për të nisur procesin e votimit, personat të cilët kanë qenë përgjegjës, janë marrë më pas i kanë hedhur ta. Si duket edhe nga pamjet në fakt, është hedhur tallash, ka gjumë vaj në fakt nga shkallët, dhe pak më vonë në fakt do të mundohem t'ju tregoj edhe derën, ka qenë dera e cila është godinës ku tashmë po kryhet procesi votimit. Procesi votimit tashmë ka nisur normalisht. Si duket në fakt është dera, një derë e cila ka qenë e izoluar e me silikon. Më kanë thënë edhe personat cilët kanë filluar më pas kanë bërë në saj, kishë në fakt braqën e izoluar, nuk mund të hapeshe me qeles, por me ndryrën e personave cilët janë përgjegjës për këtë qëtimi, ka filluar prioritet edhe votimi normalisht. Në këtë qëtë në fakt Endri, nuk do mundohem të e me spleneve, në momentin që ne tashmë ndodhemi live, është një nëmëri pathi personave cilët presin të votojnë për referendumin e thirur nga Zoti Berisha. Është një, momentisht nuk e di si shihet nga pamjet, është një numër i madh personave që ndrojnë në radhë për të bërë votimin. Janë anëtarët e komisionit të cilët fillimisht marrin në dorë një kartë identiteti dhe kartën anëtarësisë dhe më pas bëhet procesi i votimit. Siç mund të shikoni në fakt nga pamjet e drejtë për drejta, janë anëtarët e komisionit që kujdesen për të gjetur emrin e anëtarëve të Partisë Demokratike që votojnë në këtë qendër. Domethënë, Ermal, ai incident nuk ka bllokuar procesin. Ai incident thjesht ka qenë për të lënë gjurmë një shenjë pakënaqësie ndaj këtij procesi referendar që po zhvillohet në zyrat e degës numër 1 të Partisë Demokratike. Personat me cilët u kam kontaktuar Endri, më kanë komunikuar në fakt që personat që e kanë bërë, po themi këtë incident, kanë patur për qëllim që të pengoni procesin. Normal. Pra, janë hedhur, është hedhur vaj, siç edhe ju e pat të shkallët e godinës. Po, Endri? Më pas është tentuar që të mbyllet edhe dera, të cilën në fakt pasaj me ndryrjen e personave që janë përgjegjës për të qendër votimi, është hapur dhe procesi ka vazhduar normalisht. Me që je aty, a mund të pyesësh, të lutem, a mund të pyesësh sa është pjesëmarrja? Vetëm këtë informacion duam tani që të vazhdojmë bisedën në studio. Sa është pjesëmarrja deri në këto momente? Po, nëse mund të ta thot dikush. Sa është pjesëmarrja e votuesve deri në këto momente? Deri tani kanë votuar rreth 200 persona. Pa. Dhe sa ka dega numër 1? Deri tani kanë votuar rreth 200 persona. Sa antar ka dega numër 1? Dega numër 1 ka 750 antar. 750 antar. Deta një kanë votuar 200 persona. A ka patur në një incident ose në një përte incidenti të parë? Asnjë lloj incidenti, asnjë lloj. Përveç asaj që raportua ty, s'ka pas asgjë tjetër. Faleminderit. Të falenderoj Ermal për informacionet që solle. Ato shumë të interesuar që dua ta ushtrojmë. 670 që jam bashkë. Faleminderit juve, Endri. Atëre, nga 750 antarë që ka dega numër 1 dhe 200 persona, i bie 33.33% deri në këtë moment. Po. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.